nana është ky për mua. Historikisht unë i kam ndjekur këta të gjithë. Sali Berisha, Ilir Meta, Fatos Nano e kompani. Për mua, në qofë se do pranojmë atë që si pas me është e vërtet, që tu është zërtuar një sistem korupcioni, është diskutojt e janë përgjegjës për korupcion. Asë nuk diskutojt fare. Duk i vëllë që nga Sali Berisha i parë që ka dashur zekthi, që lejoj piramide... Unë pusur akoma, unë jam kundër vetëm për mënyrën si vërpon politikisht. Po e du vërtet, unë nuk jam nga taj që kam shat djerë lavdërej sot. Të përmena emrin falë që ta përmena që të tek me gabim që... E kam dopsi unë Sali Berishën, e kam dashën, nuk e mohoj. Mije pra ta shi, do më lesh më të flasë. Jo dashurin ti me për Berishën. Edhe ty du, mos këtë se nuk du. Ma lërë. Klasën qëkullatët edhe këtë dejë. Lutëm në lërë të vazhërë emisionin. Tashti. Një sistem që filloj me piramidat financiare në ndërheqjen e Sali Berishës ishte një sistem ku ca njerës që nuk i njifte kërkushi u pasurun duke vjedhur shqiptarët dhe duke bashkëpunu me politikën dhe me mediat bile. Dhe mbajtën një sistem që ranë në 97-ën, piramidal mashtrus. Kumto? Dhe Sali Berisha ishte presidenti i vëndit që në vend që të kontrolon të se kush është kjo Sudja, kush është ky Vebia Limuqa, kush është ky dhe këto, tha parat e shqiptarve janë ndershme. Janë pastra. Dhe është përgjithësi shumë e madhe për fillimin e Shqipërisë. Mendimi im është që kjo psikologji e njeriut që vjen pushtet dhe grabit të tjerë shqiptarë dhe zënërton shtet, ka vazhduar dhe më mbrapa, me format tjera më të sofistikuara, gjithmonë piramidale, në dëmë të qytetarëve për përfitime, me Fatos Nanon e me Rath, me Ilir Metën, me Sali Berishën prapë që premtoj dhe i rëzoj këta se në qo se kujtojt, Sali Berisha, kur erdi në 2005-ën, qa premtoj? Pikërisht korrupcionin në ndërtuar mbi këtë parim. Baron të drogët, klani Zemunit, njërën tjetërën, kupton ti? Regull, jetë akord? Në këtë plan, Ilir Metën, personalisht, në një kod caktuar, e kam qytë shtylle këti sistemi. Në shkuptim, në kuptimin që ky, ndërtoj një parti oligarkës dhe ky, me ca, që e mbante sistemi se këta luftonin, për shemull, opozita lufton të gjithë mbon e emër të korrupcion. Apo jo? Kër e rëdhin Ilir Meta që luti balantë, atë të si thonë... Balansën e pushtetit. Balansën e pushtetit. Këta vinin e premtonin luft për korupcion këta që ishin opozitë. Këta tjerët bënin korupcion. Ilir Meta ishte në pushtet dhe kalon të këte dhe ande që kishte bërë korupcion. Është nërtu sistem, shtyllë sistemit të korupcion. Asë diskutojt fare. Tani, në këtë plan, këta kanë përgjithësit e tyre dhe mund të shkojnë dhe në drejtësi. Si pas me. Dhe të ishim shumë mirë si kur drejtësiat kishte përvuar, atëherët kishte vepruar. Por ka edhe një plan tjetër, si pas mendimit tim, plan politik, ku ta gjykojmë gjënë. Plani politik është ky, që unë e kam thënë në mënyrë banale, duke përdoru një thjeshtëzim, por që prapë se prapë, me qënë se ju thoni që ju vëllijeni flisni kësus idealisht, jore, unë jam shumë realist. Unë kam thënë më mirë tre banda se i bandë. Pra, në kohën kër ishte kjo sistem, me gjithë të këqijat që kishte, sepse këto parti ishin parti oligarkësh, që bashkëpunonin dhe me krimin e organizuar po deshe tip, edhe për të marrë vota në zonat caktuara, më shumë e më pak, atë kujtojt Berisha thoshtë, unë me demokrat e laqit, unë me rëzoj me i erë, da, po së duha, apë jo, qa ishin demokrat e laqit? Qa ishin demokrat e laqit? Ata që i ka rama sot gjithë, bashkë. Do më dhënë, janë këta, të metamorfozës, do më dhënë, kjo ka qënë, por kur ishin tre banda, dhe i lirmeta lënë të balancën, mendimi im politik tani, është që sfida e Shqipërisë ishte që nga parti banda t'i këthetën parti këto, të këtheshin parti, të përfajsoni më shumë, bëshin gjithë një më të pasër, dhe në përmjet këse dinamikës të opozit, del njëra në opozit, kontrolon, ajo gjithmonë kur del në opozit, lufto korupcionin, bënde denoncim për korupcionin, se s'ka, se s'do flasin që, asho, pas taj këthejet, bën korupcion, për kjo tjetra. Në këtë aspekt, pra, kur ka ardhë Muhabeti, se unë këtu e kam bërë me ambasadorin Luar, po ta them, e kam thënë dhe njërë tjetër këtu publikisht. Ata e kishin plan që atëhere, që e ka thënë dhe Vlautini, të fusim i Ilir Metën edhe, ja ka thënë Vlautini ati, prokurorit Lada dhe Sali Berishën, dhe të hy Shqipëria në Europë,
sepse ja po dënon krimin, ja pra, po preken pa prekshmin, dhe Shqipëria po bën përpara. Mendimi im politik ka qënë që, ore ka këtu të dy rëzike, ku për mua cili është me i madhe. Njëri është rëziku i këtyre, për që ka ndalë opozit, tjetra është zhdukja fare e këtyre bandave tjera, e të dhe forcojt një bande madhe, që ne e din, e cila na heq dhe gjithë të mundësit e korrigjimit dhe bëhet krimi shumë herë më lartë, në vënd që të paksohet, politikisht. Dhe në këtë aspekt, unë i kam thënë që ti po më lë mua pa opozit, ti do me e fut këtë, do me bëhë dhe reklam, po dhe sikur më i mirë thishte, a i më falë Edi Rama, thishte njëri i besushëm, jo që ne e dishim se kishte qeverisë Tiranën a i, se kush ishte me oligarkine, me këto, ti së mund t'i lësh pushtet vetëm një partije, si që do një meloni ju, se po u futën këta në burg, shkatrojt opozita, pa mërësisë, kjo është opozita jonë, ky realizmi që thuti, që ose do pranojmë realizmi që Shqipëria është me banda, është me krima dhe këte, atere, ti pranojmë dhe këta, me gjithë ato pisliqit që kanë, sepse lufta, intereset e ndryshme, do të në kryojnë më shumë apsira, se sa kjo që po ndodhë sot, ku krimi, Shqipëria është bërë narkoshtet. Nuk ka qënë narkoshtet në kohën kur kishte tre banda. Në këta aspekt, pra, dënimi i tyre është selektiv dhe direkt ose